Me një rezolut urgjente të miratuar këtë të njëjtë, Parlamenti Europian dënoi parregullsitë e raportuara gjatë zgjedhjeve të 17 dhjetorit 2023 në Serbi. PE kërkoi hetim ndërkombëtar dhe bëri ftesë që të kushtozohet vazhdimi i procesit të negociatave të antarësimit me respektimin e standardeve demokratike të BE-s. Rezoluta mori një mbështetje të fuqishme gjatë votimit, nga 557 deputet të pranishëm, në favor të saj votuan 461 deputet, ku ndërishin vetëm 53, ndërsa abstenuan 23 të tjerë. Bëjmë thirrje për hetime të pavarura nga ekspertë dhe institucionet e respektuara ndërkombëtare për parregullsitë në zgjedhjet parlamentare, krahinore dhe lokale, me kujdes të posaçëm në zgjedhjet për asamblenë e qytetit të Beogradit, thuhet në rezolut. Parlamenti Europian i ka bërë thirrje dhe Komisionit Europian që të shqyrtojë dërgimin e një misioni ekspertësh në Serbi për të vlerësuar situatën dhe zhvillimet pas zgjedhjeve të fundit dhe të bëjë përpjekje për të lehtësuar një dialog shoqëror, i cili do të çonte deri tek kthimi i dialogut në institucione. Po ashtu deputetet e Parlamentit Europian përmes rezolutës dënuan edhe sulmet verbale nga përfaqësuesit e pushtetit në Serbi ndaj vëzhguesve të BE-s, si dhe pohimet se vendet anëtare të Bashkimit Europian ishin të përfshira në organizimin e protestave pas zgjedhjeve. Bruxelles i bëri thirrje ndër të tjera Serbisë që të jap fund pandëshkueshmërisë përgjegjësve për vrasjen e gazetarëve dhe i ka kërkuar Beogradit të siguroj kushtet e duhura për punën e lirë dhe të pavarur të tyre.